pyetje këndi vjen ai Crusader Zone topi në qendër shkëndarit krijoi tashmë Bylisi e merdhi një fitore Edmilson provon dhe 3-0 arrin çnoi sërish Bylisi duke trefishuar avantazhin e saj. Gjithashtu Edmilson provon të dalë thien shkëndarit krijoi tashmë Bylisi vjen krosimin drejt zonës shkon në zonën e Brunil Pepës provon të shmanget Pepa traversa është këtë momente përparaqitet të mirë ja ky top nga Allaj Edmilson mudohet të godas jashtë kuadratit. Goditje brazilianit. E dyta goditje rresht njërë me kokë nga në alajt e tashmë. Në qimi com qualidade técnica, olha Edmilson, bom jogador. Olha Edmilson, eu toco aqui com o Anderson. Que joga pelo empate para garantir o título. Vem Sampaio, olha o chute do Edmilson, golaço! Edmilson é tricolor! Vem bola perigosa, batida pro gol! Gol! A estrela dele brilhou justamente na decisão, dois golaços!